Ja, sot që po shikojmë, po bjen lodra në fshat dhe lodra ka dy motive që bjen. Radhe parë që bjen kur ka muajin e madhnushëm të Ramazanit. Dhe radhe dytë për një problem që mund të ketë fshati, që po tregoj ne na u ka shpivur një problem tjetër që problemi i heceve. Ka që në vitin 2017 që kanë fillu të na vinë njerëz për të ndërtuar hecet. Na hapen sa të lashe in të firmat që po dalin të amurin qik ujë këtu në venin tonë dhe në vend që të vrasim veten se ku të gjemi qik buke, të gjemi halet tonë e punët tonë na bin qafë edhe këto firmat që asë njofim, asë dim, vetëm se punën e kej që dur me bo për ne. Jam gati të shku ka 60 vjetët këtu në Gurt Bardh, Bujkë, den baba den o të tëmë. Babëm jetoj gati 100 vjetë në këtë fshatë, po dhe na do të rrimë këtë troje dheri sa na këtë lonë zoti ditët e jetën e tërë. Fëmijët i kemi le për shkollet e për rrugët, mënohen që ato do të kthehen e do vinë prapë këtu, por si të vinë këtu atë në merë të ujti, jetë ajo në kamaru. Ashtu më se nej, po të jetë ujti këtu, njëni bëjnë turizm, që ti mbaë baktin, që ti mërë me vojqësin, edhe jetë vazhdo si shka pas vërdu. Në kohën tonë nuk gjishin një tupë se thoshim e ku ta qymi qik ujke shpija, së të mërë shtetit në mori këtë ujti në imit të vdeket maru. Edhe zdi që të ku të mbështetesh më i të gjonash. Në nuk imi dakor që të mërët e ujë, se nuk bat lafi për pak familje, tu janë shumë familje, shumë vinë e shumë dërrejnë këtu. Edhe këshu që nuk jemi dakor të mi të firma që në shpifen, në binë më qafë, në venin tonë, që gati 500 vjetë më tepër që jetojmë këtu. Lumi ajrimi, ajri, jeta. Një pjesë tonë që në kanë morë numrat e kartë identitetin gjenë civile, unë për vete asë më ka kukush, asë nuk pranoj që të shumë, se si të kartë identitetin ma mirë japjetën. Japjetën e nësë më hëmë punë karta. Duke si firma fantazëm, në faktë. Kanë arsë të në fshatë, më në mori në të kartat e identitetit, të numra e telefone, e gjonë kanë firmohë, se kanë bonë sitë që ka dashë që e fje. Vinë si patë zëtë, po të namorin edhe atë ujë, kemi gujnë, element veni, shumë i bukur. Kalo lumi për mesë. Tu më fshatë vetëm me blekturi me erën e me bujësi, s'ka pun tjetër. Tu ka qenë derim 3.000 sa kokë dele që i moj menë unë. Tani ka ram 500. Fële se o fshatë turistikë, për këtu në sërshodhë një lapatë dhe. As i gjonë. Milan sim të harru. Shatijën kofizohet duke fillu qyke ure vashës, edhe vinë këtu me fshatit dzipër, shkall, bastar, shëngjeq, shëmri, edhe me martanesh komplet e ju lugin. E diri me plan të barë dhe ke ure vashës o komplet teritori fshatit të unë. Ndërtimi hecve dhe të ishte një katastrofe madhe këtu për fshatin të unë. Tu ka qenë mush shëto, malet aty ka qenë mush plet me stane, kanë qenë 20 e sa stane. Edhe këtë loj bujësie që kemi në këtu, kanë qefë që të ne preshin me ca hece, disa firmës që asë nuk i njofin, asë nuk i dijen, vinë dhe në morin në përgjenje civile edhe falsifikojnë firmat tona, ku një ko, këto vinë edhe të piku që e kanë, kjo vend, du në tjamanin që më sjetoj, asë blekturi, asë më zhvillojt bujësi, është një fshatë, me tradita shumë të veçanta, përsa dihëm, përsa kam pa unë, kam qefë thamë se në gjithë republikën, ndash nga veshja, ndash nga të folit, ndash nga kultura. Gozët e reja të rejtë në kamë, se lëmë në rria. Ati u gramë, ati u gramë, ati u gramë, ati u gramë. Ne jemi mbledhur sot të tregojmë se si që kemi kusume komtare që të gravet, gjithashtu dhe të burëvet, muzika, folklori. Jere në di bërëshë, nojo Shqipruna, ajne e gjarit që në ka zanon ru. Amen.
vajza dhe veshet vetëm me tre pjesë, thamë ne tre copët. Ka lbadja, quhet, jelek, edhe jeleku i gjatë. Vetëm kaq vajza. Pa shami koke, pa kështu, është e thjeshtë. Kurse nusja e re do vesh i këta dhe quhet e para, kjo, që është pak a shumë komplet. Kjo më përpara tani janë false, po ishin flori. Kjo ishte serm. Unazat ishin serme. E dyta është me ka rizemagje, nuk është shumë fjalë, quhet rizemagje ajo, e linët, e lesht, që vjet edhe është me funje leku, quhet funje leku e jo komplet siç është kjo me spexhia, thotë kjo kshansi me spexhia. Komplet ishte e para dhe i takon të ta veshte një nusje siç veshet nusja për shembull ditën e edhe tani sot e kësaj kohe është fustan i bardhë që vishet për shembull. Natë kohë ishte kjo veshje, edhe faqell i bardhë, kishte edhe faqell edhe kurorë. Mas ditës dasme vetë do ishte ato, faqellin edhe kurorën, edhe ishin këto. Kjo ishte veshje nusës, kjo ishte e parë. Normalisht që kjo zonë të marrë jetë dhe të zhvillohet në një farë mënyre, duhet që të ruen vlerat kulturore, historike, që ajo mbart prej dekadash, për mos tën prej shekujsh. Guribardh është në rrugën, gjithur me rrugën e vjetër të Arbrit, një rrugë historike që lidh Tibrën e Madhe, Matin edhe me Tiranën dhe Durrësin. Dhe synimi është që ky fshat të drejtohet drejt ekoturizmit, me ndërtimin e bujtinave, të guest house-eve, dhe duke ndërtuar këta bujtina dhe guest house, bëhen ndim edhe për hapje të vendeve të reja të punës, bëhet ndim edhe për shitjen e produkteve të zonës, produkte bio që mund të shesin në gjithë banorët që jetojnë atje, dhe bëhet një ndim ekonomike për gjithë ta njerës. Duke parë se vendi e fshati ofron të paktën këtë lloj turizmi malor, vendosa që të investoj në fshat për të ndërtuar një bujtin si fillim, pastaj duke parë në të ardhmen edhe investime të tjera por në fushën e turizmit malor. Shkollën 8 vjeçare e kam bërë këtu në fshat. Pas shërbimit të ushtarak kam vajtur emigrant në Londër në Angli. Aty kam jetuar për gati 18 vjet. Bën gati 4 vite që jam kthyer këtu në Shqipëri. Arsye pse ndodhemi këtu dhe shumë njerëz na thonë, "Ore, nuk kishte vend më të butë, më të ulët, në një fushë në kodër më e zbutur." Arsye ne pse jemi ky fshat ndodhet këtu, ndodhet për ujin. Për burimet ujore. Unë kam qenë dhe mbështetës i protestave të banorëve të fshatit kundër këtyre ndërtimit të këtyre heceve. Do ishte një shkatrim për të gjithë zonën. Ne jemi marrë zonë që është parë shumë e blegtori, dhe blegtoria kuptohet burimin kryesor ka ujë. Më mirë mos më qeni gjallë, se aty ku s'ka ujë thash një herë, nuk ka jetë. Çdo gjë ujë, man, çoshim mjes, pikë ujë, dhe laj syt. Është pula pul, ngordh po pësket ujë. Sa është nga Tirana ky vend? Duhem të vrasin miletin, por pikë të ujtë. Kapin njërin, kapin tjetrin, si e si ti moshin menin, me pare, me njërin, me tjetrin, jo të djabë venë punë. Për sa venë punë ka, në edhim sa, sa venë punë ka një hecë? Hecët për ne e në kësnim shumë i matë, fshatë në gurit bajë. Këto si të bojnë hecët, blikëtoria njerë, tazë me skapë blikëtorinë, se ujë duhet futet në tu. Këtu një e fshatë që ka qenë shpalë parë këmëtarë, shumë 2007. Si shteti për këtë si ka më për basë fare. Po, në gryken si kërstënë e bëhetës, një nga grykat më të bukra, të shatit të ojnë. Futet makina, terren, shumë i mirë për zhvillu turizm me gjanë, si me sket, ujt, qka për të bëhe, turisti. Ska i e, se gryken si shuhet një vend gujë, nga vendet më të bukra të gurit barë, lumi për mens, sa i kërstënë më më, lumi gujës, kërstënimi më i madhë. Unë merrem kryesisht me rritjen e bletarisë. E kam fillu që në moshën 10 vjeçare këtë zanat. Dhe e kam të trashguar nga gjyshi dhe baba ma ka trashgu këtë gen. Nga bleta morim 6 produkte.
Të gjashtë këto produktet kanë vlerat e veta, kryesisht të janë mjalti, qumshti i mretneshës, dylli për polisi, helmi i bletës edhe pjalmi. Në rase dhe të ndërtohen tërë që s'ka jetë bleta mo, të bleta dhe bujqësia, blektoria falementojnë bashkë me njerëzimin pas. Tercet janë për të shkatëru florën dhe faumën. Nuk mund të merresh me asnjë lloj aktiviteti, pastaj ngel zonë vdekur. Po kanë ardhur dy herë se të mbledhin ca firma dhe ato thonë kemi për të pyet ju se na ka dhënë leje shteti. Edhe në rast se do të merret ujti e bëhen tercet, pretendohet më as për turizëm, as për fshatra turistik. Këto s'ka jetë më. Nostalgjia e këtij vendi dhe bukuritë e këtij vendi është gjynaf mos t'i shfrytëzojmë. Gjynaf që mos të ndikojmë për mi ndërtu, mi rregullu akoma më shumë e më mirë. Jo t'i shkatrojmë, siç po mundohen të bëjnë me pjesën e projektit hecave. Po të merret ujit, futet nëpër tuba, gjithçka thahet, gjithçka shkatrohet. Normalisht hecet kanë një sër problematikash që lidhen me ekosistemin në tërsi, ndryshimin e rrjedhës rrejme ku ndërtohet aktualisht të tre hece që kanë marrë miratimin nga Ministria. Edhe normalisht të hece që të ndërtohen duhet që të hapin rrugë të reja, të presin pyje, të dëmtojnë bimësin dhe faunën e zonës. Ne jemi munduar, me sa kemi patur mundësi për t'i ndaluar, por këto akoma vazhdojnë, duke bon hece dhe duke paraqitur gjithë të vlera që ka fshati, këto janë ka një kontrast madhë. Tani, ne jemi mbledhur disa herë edhe si fshat, kemi bon edhe peticion në qeverisë, janë munduar të kthejnë njerëzit në mënyrë private, në mënyrë të fsheta, për t'i bërë për vete me firma, me gjana, nuk e di se shpetotat. Edhe në kanë ardhur, janë prezentuar një firmë, të pak një ona ka ardhur, që është prezentuar dhe ne s'kemi qenë dakord që të bënë të heci. Në kanë thonë që dojë ndimojmë ato investime, ne nuk në shërbejnë. Dere sa jemi një ndërshim fshatë turistikë, ne investimet mund t'i bëjmë vetë, ato nuk në shërbejnë fare për investim, ato shërben 2-3 personave. Kështu që simi dakord që të bëhen. Ndërtimi i heceve fshatit nuk i bie asit mirë. Përveç se të qia. Për shembull, blekturia pa ujë si jeton. Kullota do të zihen. Bletaria po kështu. Nuk funksionon. Ndërtimi këtyre heceve ka një impakt social nga pikpamja e shfrytëzimit të ujit që merret nga hidrocentralet dhe futet nëpër tuba, ndërkohë që këtë ujë panorët e zonës e përdorin për vaditje kryesisht. Dhe normalisht ta banorë këtë ujë e përdorin për vaditje dhe për prodhimet e tyre bujqësore që t'i nxjerrin në treg, domethënë është mënyrë e tyre e jetesës. Dhe kjo i prek direkt ekonomikisht zonën tonë nga ndërtimi i këtyre heceve. Pastaj hecet kanë edhe problematikën tjetër të erozionit, shkaktojnë erozion të madh, pasi në momentin që makineritë e rënda hynë në veprim, dhe domethënë shkatërrojnë kanjonet ku do ndërtohen të hece, gjithë kanjoni lihet pa ujë dhe erozioni do të bëj punën e saj, domethënë do të shkatërroj gjithë pyjet e zonës për rreth. Të paktën përpara 500 vjetësh fshati ka qenë në quhet në një vend vrrinj, sipër Urës Varrës. Edhe ky fshat është postuar gradualisht ka ardhur ku ka ujë. Se aty s'ka pasur ujë dhe këtu ka burime. Dhe ky ka qenë edhe një motiv që fshati është transferuar nga atje ka ardhur ke ujti. Kjo është vend për turizëm. Qoftë se do bëhet turizëm, bujtina të punëson njerëz, fut edhe njerëzit fshatarët i futën lëvizje duke bler produkte që prodhojnë këtu në vend dhe nuk ka pse të shesin nëpër vende tjera. Kurse kështu ato bëhen hecet, bllokohen ujnat,
blokon të gjitha gjonat e qafë mund të pëncuan 2-3 persona. Po të ndërtojnë të struktura betoni dhe tubacione, ku ujtë të shtuket njëherë për gjithmonë, këto ide dhe këto zhvillime të ekoturizmit do të minohen njëherë për gjithmonë dhe të marrë fund kjo shpresë e këtyre banorëve dhe gjithë zonës. Këtu në fshat thuhet edhe një legjendë, kur ishin banorët aty në Vrrinjë, maton urës, që është ura lidhja, u desh një urë për të lidhur dy malet, edhe për të bë urën, një nga këto nga fshati kërkon disa usallar edhe u thotë që du të bëj një urë kështu me këto parametra. Mirë po, këto ustalarët e ven fillon të amorin për gjiro, i thonë që ka mundësi ti mund të bësh urë ti kur nuk kini lekë, me këtë urë kjo kushton shumë. Edhe kjo nxjerë lekë nga të rasta, edhe i hedhen në ujë, thotë vazhdojni me një mlidhë një lekët e tjere, edhe këto u bindën që urë do të bëhet se kjo lekët i paska. Mirë po, ne nuk kime ato lekë flori për të largue, për të bëj një urë, për të ikë në vend tjetër. Prezat e rinj, fëmijët, e shohin fshatin si një mundësi, të më thënë, tjetër argëtimi, dhe të ardhmen e tyre e shohin shumë të lidhur me fshatin, me pyjet, me bukuritë atyre zonave, dhe kur të rriten e mendojnë të investojnë në ato zona dhe të krijojnë jetën aty në ato zona. Dhe thënë, duan të krijojnë familjet dhe të jetojnë aty ku edhe stërgjyshërit e tyre kanë jetuar pres pas brezit. U kthyem në mbrojtjet vendit tonë. Edhe i lutem të gjithë, i ftoj të gjithë patriotët tonë në fshatin jonë, banorët të lindur në këtë fshat, bi dhe bia të fshatit tonë, të mos heqin dorë, të mos qëndrojnë indiferent, por të turren drejt vendit në mbrojtje të vendit tonë, të bukurive të i fshati që ne kam dhuruar Zoti. Të mos marrin mallkimet e fëmijëve dhe brezave tonë, të mos shkatrohet ky vend. Në qoftë se hecet do të bëhen, edhe do vazhdojnë, se nuk janë vetëm këto, ka edhe tre grupe tjera që vijnë për të bëhen hece, edhe në qoftë se të arrihen këto të bëhen, edhe ky zoni jo në akoma bie në vesh shurdur, atëhere mas 20 vjetës këtu nuk do të gjota zonë zogu, ma jo zonë fëmishë.